Mirë se ardhët shok, unë jam Graniti, sot jena këthy me epizodën e dytë lojës Horizon Zero Dawn. Epizoda e por, fatë mirësisht ju kishë pëlqyr shumë prej juve, i ka bot 2400 lojka. Mirë i shkon me vazhdu dhe me këtë epizod me bo shumë like. Mënë si shbëjni shumë like se jam i sigur që kjo epizod kom ju pëlqyr tepër. Që që ka pëlqyr e por, a kjo kom ju pëlqyr edhe ma shumë. Edhe po besaj që kom e kon një video e gotë. Kështu që t'jam këshirin dhe në fund, bëj një like edhe leni në komente qap ju bëqen ma shumë t'i për këtë loj ose më përgjësti qap keni qef leni në komente. Ta është jam pësheni, jena t'u ngjit nalt plët veta. Arsyep që jenë t'u ngjit plët veta se sëtë kam rritë një dit që kjo qika kom e vërtetu që do më thonë duhet me mor pjesë bashkë me këta tjertë. Do më thonë është dita e provimit që shme thonë sëtë ka një farë provimi edhe duhet me dëshmu që janë që edhe kjo qika e meritan me kom pjesë e kësoj ekipës. Është shumë interesant, jam vlen me këshyrë që shtash edhe maherët edhe po besej që kina mu knosh për një gjysorë ose ma shumë që bëhat kë mision. Ashtu e pse për bëjset që të video edhe ashtu e pse s'kun bo ma shpesh është se ju merë shumë me do video tjera gjatë kësoj jove plus që sa të vendosa me shqit to se prap du të mu merë me gëto pese nesër del DLC-a. Qatë jam tash janë të ordë plët. Sigur me thonë ka prolla, po këta janë me teknologi që shedeni, jo? Unë e kam si mision me mytë një qisëshne. O, që t'jam në ka orë njo? Duhet me mytë njo, edhe taj i bjen që mundu me vazhdu me pika tjera të provimit. Okej, që jam mora pjesë e mytë njo. Që t'jam e mora, jam mora një pjesë. O, që kjo e një djollë që pjakoj noti kësoj shikës. E kam një parëndjen që në fund lojës kanë mu bo ka komendzon si femën. Nëjse, pi bjen kom e bo frajer kje shika djolin që zagonisht që shtu shkanda për kësa loja. Okej, tash, loot sekundari trofi. Po dhe duna me myt edhe një tjetër se aj ma jeku ato pejdore. Vesh shërni, kom mu bo shumë ma interesant kjo mision. Unë me shigjet nuk po di shumë mirë, e kum qeli një farë. Kur kësej nair, bohat slow motion që e rruha. Po se muj me bo slow motion edhe që shtu. Okej, tash, oh! Kuku në ka bo për spital, goti. Oh, goti e myta, jes e myta t'jem. E shkatrova, në fakt. Okej, e mora dhe një trofi, do më thonë, ja mora pjesën. Tash dhët me vazhdu misionin. Okej, tash dhët me shku që kënej. Tash ku mu bo shumë ma interesant. Veç vazhdani me këshyrë. Po besoj edhe grafikat ju pëlqenë. Mu pëm pëlqenë shumë vish e kam aluat problemin që po është 30 frames apo një janë ty. Gzimi për juve që në gjeni gzimi në gizin. E kishë shyrë video në kalume dhe i kishë pëlqyë te për kështu që në qofë se pe këshyrë gzimi e përshëndesim. Për hotër të gzimit jam ka e bëjë qëtë video. Nëjse jo për hotër tina se Renin e ka posë me bo vidin. Okej, ta është djemë na do të me vazhdu me... Me ushty me këta tjerë. Se kush e bën, në fakt qëllimi nuk është kush e bën i pari, po kush mri në finish. Kush i kryn kejt e tyrat edhe mri në finish. Po kjo qika po kohë qef me mri e pora. Se kush mri një pari, o pak ma ekstra me një fjoll. A më vesh me kry hen pjesë e ekipës. Edhe e dëshmon vetën që e ke kry sukses shumë këtë farë dhe tyren. Qërë në djemë që a bën kjo qika. Py burri i tha më zga bën me bo që to. Pja bën a jesh mendën. Jihu! Këtej! Qa e shkurtaj rrugën. Okej, ta është vazhdojna. O, mu pështjel kamera. E edhe që e djemë, sigur të Tomb Raideri këtej në qëto. Do të nënstap me ngo që me fitu gorën. Ta shqipëm Lisa. Okej, në gjitëm Nile. Bravo, që ashtu. Po tha do të me vazhdu kja, për motivan vetën. Qërata tjertë ku janë. Mira, në gjithu nalë. Ja futëm sprint, hypëm lis. Jepi, mira. O, e hu palojen. Ku mro ka be mesh më pështjallë. Garanda këthejn që të. E hu pa djemë, s'kam që abaj. Tu mundu më koncentru me e me ngo ma shpejt e ngreja analogun shpejt ka vetja. Okej, vazhdojna. Qërë në djemë, qërë në që është interesant. Wihu! Okej, ta është vazhdojna. Ndëgët për momentin jam para atyve. Ndëgët ja ku më kalu, s'jam i sigur.
Ka po që ashto? Muna edhe që ashto me këty në stop. Sigur me kon kofsh këtë dobo stash. Tu ngos një kofsh. Edhe pse kja porë të lot, ato. Ma shpejt. E të s'kena ko, du t'me fitu. Okej. Një farë ure këtë ashto. Taman mision i mirë për vetje, se po është taman aksion, kështo. Ja futëm sprint. Okej, që ta është edhe një tjetër që du të mu kop nalë, një litor. Që, po thot, nuk bën me ilon që ta është më ma kalu. Edhe, hinim finish, jo dhe pak, te që të një vi është. Jeee, fitoj dje me bora kam rri. Amo dhe këta tjertë e kanë kry sukses shumë, do më dhe nuk është ka nuk. Që këtë joli me i herë po anë kohët. E fitoj i kja provimin. For she is a brave now. You did it. As are you all. Tash kjo gruja ka e livdan me një fjoll. But it is Aloy. Once outcast and now brave. Ma herë dukon e jashtme, e jashtme i bjen që sukon... Oh! Sukon pjesë e ekipës tymve, tash po dhët është... Ma e furt, ame një fjolle këtime. Përshen i djemë është të i sënë mu dikush tjetër. I mytë i krejt. E tash vazhdan misioni edhe duhet me... Me mor hak për qëta që i mëtën. Nuk më posë shumë ku me lujt lojen me kry, po që kjo mision ka për që i tepërn. Që vesh ideali u mejt, ideali që jakoj nati kësoj. Shkojmë, tash du të me i myt jam. O, ik, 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 ik. O, e gjujta nalt. E rokan kry, që e bojna slow motion. E rokan kry. Tash du na me mor tjera shqijeta, se s'kam shumë. Që është të ko shqijeta me mor. Okej. Një sekund. Tash, i baj ma shumë shqijeta, se nuk kam shumë. I bo na 12, prej 2 që i bota. Oooo, nga ka bo për spital, goti. E roka. Qërë në djemë. Slow motion. Qysh besë e roko që aja. E kam një di, e kam një di. Me shtoj mës me të porën, qërë në. Sigur me aji flakaresh, po bërgjurëm qëka. Waza! E myta, a mo vinë tjerë që ato problemi. I a mora dhe i loqe. Quick! Run for the slip wire! Që erdhen edhe tjerë. Kill them all. No witnesses, no survivors. Po dhe asë një dëshmitor edhe asë një mbjetu, mës me lonë kishe. Se në që asë mbjeta në i kush, është i dëshmitor edhe ju ka dhe tjerëve. Kështu që me i mytë krejtë për një. Okej, tash, edhe qëta du të me i mytë. E rruka. E myta. Hajde. Slow motion. Mas shpine. E myta dhe këto. Shëm që kja është orë me afur që pjahi me shto për që ta i mës me porën. I myta 2 me një trome. Duna me morë që të sen e lulla se janë si për shërojnë me një pjollë. E rruka. Edhe që ato për shumë pak ja ku mjekë. Prit e brojtja me këty. A jas po bëj ka ma shumë slow motion. Se janë dy metoda me po slow motion. Njo kur të cenë. Edhe njo... O, s'kam shigjeta. Duna me kriju të treja. I kriju pa dhejt. Edhe tjetra është kur e prik analogun e dytë. Që e bën që është e afram pak. Ashtë ma shumë më koncentru. E bën pak slow motion. Edhe që kjo nga me që shpesha. Ajde pusht, ajde. A, që këtëj.
Ai këtën posht, unë e këtën alt edhe... O, o, ku ku qa më ka ifrën? E myta, e myta, e myta, mira. Okej, ja morëm qëtë i loqa që ako. Okej, tash një skin. Halo, pas ka kësa që gjynë që gjitha. Now, descend while we have a chance. Po largohen pak. Oh, që ka ardhë me minigun djemë. Dhe më thonë edhe pse loja doga sigur me konë. Sigur ta mës me konë qatë shumë me teknologi. Në fakt janë me teknologi. O, pak e pështjel, ja më spjeku dhe atër. Loja është në tardhmen, doga si në kalumen. Edhe minigona, edhe shpota, edhe krejt. Veshjet për shpikan sigur para 10.000 vjetëve. E knej me miniganum gjujka. Po di qa me i bo, nashta na mund jam. Që shto po provaj me x i kër mod. O, ka me na myt. Ah, na myti, s'ka lidhjem. E provaj na njerën e dytë. Kësa herë do t'murujt me rok pak t'inza. Edhe taj me shku me myt ma shpina na i ka. Se e ka qatë minigonin t'prish pluma. Shalas na vënan loading screen i shem. Okej, mira. E rru pa njëherë. Tash po rrima si ti gurit mal jam me t'shok njëherë. E rruka. Dy herë. Shumë zërë me i mytë. Po janë shumë fort. Ajde. E rruka njëherë. Edhe njëherë. Vishë edhe njëherë dhe e mësë. E myta. E myta. E myta. Jo, la jo se pas në mytë. Pse be ma qitë kështë. A jo. Ja pas në mytë ato. Po mdo këtë shoku i vetë. Po ka gjollë. Po po shoku i vetë. Mira. Po thëtë s'kam pluma. Nuk me jasë me botë reja. Isha las na gjunë që këse na myt me i herë. Warza! Fal një shpjo baj pak zhurën, se po... Po ma kujta një gjegi shemin. Qërdja, muj me mor minigonin e kina. Vishi... Oh, na mytën! Edhe herën e kalume kërë këm lujt, bashkë që shtëm kanë myt, të e mor minigonin. Bashkë si danë me mor gjunë që i gjithë, kështë që dhëtë murujt. Okej, dja mu këthym se u vënu pak loading screen-i. Të që tash dhët me myt që të pisin me minigun. A të rrë këm kry, mira. Me rrë që shtë 2-3 herë në kry, besa jam e skrejt. Jo, la shigjetat shumë pak për lëndoj. Një kam edhe dhe shigjetat tjera. Qëta, o, o, që shumë ka orë ma shpine. Që 2 herë ma hi një pisit. E myta, jo, la. Qo, që kërë shumë e fort që shumë këtë kina. E myta, e myta, e myta, e ka shofe. Qa me i po që ati me mini gun, se për shtos për e kam problem. Ajde! Na ka që energji në fund. E myta. A mu adhon jam të dejko ati. Kik, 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 kik. Du na më shnosh, du na me gjeti qka më shnosh. Hajde që du na shtako. Mu i mi amor mini gunim, jes, gjeta më shnosh. Qëtu gjeta druna, këta i përdorëm për me bosh i gjeta. I bona një adhët sopa. Te këshyrëm që kjo pati ishka të gjelë për të nashta më shnosh. Etë, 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 mira. Qelë dhe lullë e qëtë, që shnoshëm edhe pak. Ta shja morëm minigonin. Edhe e shenë jo qa me lujt me minigun. Që e dje me minigun ka dalë dole i mytëm. Jo ka dalë dole për shpejt e shpejt. Vishë kjo tipi speqet kryt. E këm pas të la më shumë. Ajde dhe bur, ajde që të kryt të nabon e hurë. Bravo, e myta. Qedja e me mytë të malato me minigun. Ta shte këshyrem që apë në ndollë që do. Edhe kjo e pas ka një këso pajisje në vesh, sikur kjo qika. Që kjo pajisje të lejan me ditë ku shkojnë ata... Opa, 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 surprizë! Me ditë ku shkojnë ata dinozaurat, edhe dësene lidhje me ata dinozaurat që janë. Jo vishë din në zonura, po dhe kofë shtira. Mo, mo mës jahi. Po, ka da me prejnë fët. O, ho, ho, shrigjit. Që e dja morë kë, boba i kësë i shikës. Këmbroj të i tina, nuk e dja këtë bobë. Halo se ku morë vesh e këtë bobë.
qashtë, o? Dështaj. Cili ka ushtru në fitness ma shumë ka me fitu. O, oh, janë gulli. Ju thyu aje shtoga dhe janë gulli fikën. Ju tha kalli krejt. Dhe me thonë me i shkatru krejt. Ue, po prujnë kësësh ne që mojnë benzin do vetë. A, që është për them, eksplodim për me dojtë stash. Hajde. Qa për ndollë të shuhëm? Halo, për më ndollë të me pështu kjo, edhe pse murë thikë për këtë qikën. Aloy. 3, 2, 1, s'ka me qëm kohë. Ue, gjujti pusht. A, a, valla i keni mu, bravo t'koft. Në është ata është pështën si djetë. Aja është të kështu këtu rodhen që vëzë shpërthejke? Te këshyrëm që apë ndollë tash, jo kujtohet në i sen. Pjo kujtohet në fillim atë, në fillim të lojes ka ro që ishtu kjo me një... me një farë shpele. She is dying. Po thojnë që atë u dek. Që që ishtu kom pjesë a pore lojes, ta shket pjo kujtohet. Po! Oh. To take her there is blasphemy! She should be near her mother! Aloy, I'm so sorry. Turn your face to the sun, child. Uchu, paska, kaka kontu po ndrat kshia. Ku me nëvë që shke mision zgotë shumë a shumë që di, kure kom lunë herë të porë, ku më vënu shumë a shumë, këso herë për shas që digon janë 20 minuta apo bëj ka krejtë. Ta shkjo kam bjetu edhe më dohet që tu në halo se kum lujt veqohët edhe vazhdan da më thonë. Kini me po në epizodat e ashme që ndodhë, ja kanë morë këto prej veshi, e këso i hup fokusi që aja që e den ku ecin ata dinozaurat edhe që e shë e botën pak ma ndryshe për me sojnë. Që e pa isje që ka posë të veshi. Ok, djem, tash këtu, nuk përvazhdojnë a më shumë. Ku me nëfë që botë shumë a gatë, më kujtohet herë të porë kërë këmë lu kënd minimum i gjysore. Ku me ditë so herë ja lujtë a mirë, ja që ka ndohë s'pe ti. A më kry shumë a shpejt. Kështu që kina me vazhdo dhe me epizoda tjera, tash këtu ditë për të një shumë video këto 5, se u dollë sot që eshe një video në veç ka dollë DLC a re, që e gjeti prapë këtë pajisjen. Edhe shijem do më thonë me video tjera. Në qofse tani me vazhdu që është tash, bëjnë një like edhe leni një komente që me vazhdu këtë lojë. Shijem video në ashme, kalani mirë. Tung tung!